përshëndet i shikues të ndëruar, unë ju Morea Bosha, jemi në kullën e Adem Jasharit. Më 5 mars të vitit 1998, forcat serbe sulmuan Prekozin, konkretisht lagjin Jashari. Bëhët i kam betur motra e gjallë e plagosur këtu, edhe thetë që ju kum lutur ta morin të dërgojnë të këmjeku, po edhe pëse i kanë premtu, nuk e kanë morë. Kështë që Blerina ka qenë fëmijë maj vogli që vritën familjen Jashari.